Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Si t'i zbusni dhimbjet e reumatizmës me këto mënyra natyrale? Pavarësisht medikamenteve të shumta kundër reumatizmës, e vërteta është se shqetësimet që ajo shkakton janë në pjesë e pandashme jetës sonë. Lajmi mirë që dhimbjet e reumatizmës mund të pakësohen, madje edhe mund të parandalohen. Ja disa teknika të nevojshme për të lehtësuar dhimbjet e reumatizmës dhe për të mbrojtur kyçet dhe gjymtyrët tuaj nga ky shqetësim. Aktiviteti fizik. Aktiviteti fizik është një element kryesor kundër dhimbjeve të kyçeve. Aktiviteti fizik ju jep energji dhe përmirëson humorin. Ecja, ciklizmi, noti, peshat e lehta janë disa prej aktiviteteve fizike që duhet të bëni 3 herë në javë, për të paktën 30 minuta. Megjithatë, ju duhet të konsultoheni me një mjek. Ekspertët rekomandojnë që të shmangni ngritjen e peshave të rënda dhe të ndërmerrni aktivitete fizike për një periudhë të shkurtër kohore, derisa të zbuloni alternativat më të përshtatshme. Nëse përjetoni më shumë dhimbje pas një stërvitjeje, atëherë me siguri e keni tepruar. Mos u stërvisni nëse kyçet tuaja janë të fryra. Bëni pak pushim. Nëse ndjeni dhimbje dhe ndryshoni pozicionet, vazhdimisht kur kryeni punën në shtëpi ose kur gatuani. Mbroni kyçet. Gjëja e rëndësishme është që të mbroni kyçet, edhe ato që janë në prekur nga sëmundja. Kyçet duhen mbrojtur edhe kur ju duhet të kryeni punën në dukje të vogla. Nëse ju duhet të ngrini një enë të rëndë, më mirë do të ishte ta zgjidhni ta shtyni. Si për shembull ta shtyni në tavolinë ose në vendin ku është. Librat mbajni në një pëllëm të dorës dhe jo me gishta. Të shtriqurit. Nëse nuk vuani nga dhimbjet, përpiquni të shtriheni sa më shumë. Përpiquni që këtë proces të ndikojë në kyçet tuaja çdo ditë. Shtriquni, por pa ndjerë dhimbje. Terapistët ose mjekët mund të përgatisin një program më specifik në bazë të nevojës suaj. Njerëzit që vuajnë nga reumatizma ndjehen të ngurtë në mëngjes, ndaj bëni një dush të ngrohtë dhe ngrohni gjymtyrët dhe më pas bëni ushtrime për të rreqen muskulare. Pushimi. Pushoni sa më shumë. Qetësoni mendjen, çlodhuni nga dhimbjet dhe lodhja që shkakton reumatizma. Pushimi varet nga nevoja personale dhe durimi. Megjithatë, shmangni pushimet e tepërta. Jeta sedentare është e dëmshme, ndaj kombinimi pushimeve me aktivitete fizik është i rëndësishëm. Banjo ose dush të ngrohtë. Ngrohtësia ofron çlirimin nga dhimbja e reumatizmës. Një banjë ose dush i ngrohtë, qoftë edhe vetëm për duart dhe këmbët, ju vjen në ndihmë. Në farmaci mund të gjeni kompresa të ngrohta që mund t'i aplikoni për 10-15 minuta dhe të zbusni dhimbjen. Dylli ngrohtë. Kompresat me dyll të ngrohtë në këmbë ose në duar lehtësojnë inflamacionin dhe fryrjen. Ngrohtësia për të kompresa përcidhet lehtë dhe qetëson dhimbjet në gishta, në duar ose në këmbë. Kujdesi me peshën. Të qënurit mbi peshë mund të shkaktojë shumë stres te kyçet, gjunjët, ijet dhe shpina. Studimet kanë treguar se indet e yndyrës prodhojnë lëndë kimike që rrisin inflamacionin, të cilët pacientët që vuajnë nga reumatizma duhet ta shmangin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Shfaqja e simptomave që shoqërojnë në sëmundjen e reumatizmës ndryshojnë nëpërmjet pacientëve. Megjithatë, ndër simptomat kryesore që flen në pranitë të shqetësimave reumatizmale, pohohet jeta e entja dhe deformimi i kyçeve si pasojë avancimit të sëmundjes. Kështu, sa herë që prekni nyje dhe vëreni entje dhe dhimbje rreth tyre, të shkaktuar kryesisht nga prania e artritit reumatik, tek disa, dhimbjet vijnë dhe ikin, te disa të tjerë, dhimbja është e vazhdueshme dhe mund të rritet dhe avancojë sëmundja. Në të tilla raste, gjithashtu, krijohen disa simptoma të ngjashme me simptomat e gripit. Ndodh që i sëmurit të ndjehet i dobët, ka pak temperaturë, s'ka oreks. Gjatë kësaj kohe mund të humbasë peshë dhe të bëhet anemik. Me radhë, simptomat e artritit reumatik përfshin edhe komplikacione që prekin gishtat. Në çdo 5 pacientë një prej tyre ka disa kokra në lëkurë, te bryllat
ose në pjesë të tjera të trupit. Bëjnë të ditur reumatologët rreth simptomave të ndryshme të kësaj sëmundje. Nëse një bryl është i prekur ka shumë mundësi që edhe bryli tjetër të jetë i prekur nga dhimbjet e reumatizmës. Gjithashtu kjo sëmundje prek kyçet e lëvizshme, si gjunjët dhe brylat, por shfaqet edhe në kyçet e dorës, këmbët, nofulla, qafë, bel, shpatulla, e në raste shumë të rralla, deri në fund të kurrizit. Reumatizma shoqërohet me dhimbje të forta, të therura dhe injet të kyçeve. Atroza, artriti reumatik, si dhe osteoporoza, janë ndërshqetësimet më të shpejta që shfaqen. Simptomat që dallojnë se cilën prej tyre, si dhe këshillat për t'i mbajtur sa më larg. Dietat ushqimore dhe ushtrimet për kyçet e duarve dhe të këmbëve luajnë një rol vendimtar në trajtime. Sëmundjet reumatizmale janë ndërshqetësimet më të shpeshta të shëndetit edhe në popullatat shqiptare, që prekin kryesisht moshat e rritura, por nuk mungojnë përhapja e tyre edhe më së shumtit e të rinj. Si kurse ndodhi në shumë sëmundje të tjera, trajtimi i hershëm i simptomave të reumatizmës luan një rol të rëndësishëm në kontrollin dhe shmangin e dhimbjeve të gjymtyrve e deformimit të kockave. Këto komplikacione favorizohen nga faktori fuqishëm i simptomave të dukshme, që në stadet më të hershme. Reumatologët bëjnë edhe me dije se këto sëmundje mbartin një kosto të madhe, e cila nuk rëndon vetëm në individ, por gjithë shoqëri. Kjo pasi mos trajtimi, përveç dhimbjeve që shkakton të pacientët, shton edhe mungesa në punë si rjedhoj, e pa aftësisë për të kryer aktivitetet e përditshme. Sëmundjet e reumatizmës renditen si shkaku i dytë për sëmundjet e qarkullimit të gjakut, që ndikojnë në rritjen e paaftësisë për punë. Kjo sëmundje bëhet më e shpeshtë te moshat e treta, ku mbi 50% e tyre vuajnë nga forma të ndryshme të reumatizmës. Kategoria më e rrezikuar mbeten femrat. Në video në vazhdim do të gjeni një formë të detajuar se cilat janë komplikacionet më të shpeshta që shfaqen, si dhe çfarë këshillash rekomandohen nga mjekët në mënyrë që këto sëmundje të mbahen sa më larg. Faktorët kryesor. Sikurse e theksuam edhe më lart, në pjesën e dërmuese e rasteve, prania e komplikacioneve reumatizmale shoqërohet me shenja të dukshme, të cilat orientohen jo vetëm në pacientët, por edhe mjeku në lidhje me trajtimet e duhura që duhen ndjekur. Një ndër kushtet që e bën sëmundjen shumë të përhapur në vendin tonë është klima dhe faktorët e ambientit të vazhdueshëm. Klima e ftohtë dhe temperatura shumë e ulët është një tjetër shkak që e rëndon edhe më shumë këtë sëmundje. Mbi pesha është një tjetër faktor që e rëndon akoma edhe më shumë gjendjen tuaj, po ashtu edhe shumë sëmundje të tjera. Faktorët hormonal mund të ndikojnë në këtë sëmundje. Sipas ndarjes të bërë nga mjekët, shkaqet e shfaqjes mund të jenë të përgjithshme dhe lokale. Kështu në shfaqje lokale mjekët listojnë faktorë të tillë, që sa herë që sforconi një nyje, duhet të mendoni për rrezikun e dëmtimit të saj. Problem ky që shfaqet kryesisht në rastet kur ushtroni aktivitete fizike, si dhe nga mikrotraumat. Ky problem mund të bëhet edhe më i dukshëm në rastet kur kemi të bëjmë me anomali të lindura, e cila mund të ndikojë në mënyrë të dukshme mbi rastet e paraqitura me artrozë. Ndër shkaqet e përgjithshme, specialistët përmendin moshën, e cila përmend një faktor etiologjik, ku artroza që vjen theksohet. Gjithashtu edhe faktorët gjenetik ndikojnë në shfaqjen e këtyre sëmundjeve. Diagnostifikimi në kohë i shumë sëmundjeve bëhet më i lehtë nëse njeriu i vendos veshin trupit të tij. I tillë është rasti i dhimbjeve të kyçeve ose të artritit. Por çfarë është artriti? Kjo sëmundje ka të bëjë me inflamacionin kronik që prek kyçet dhe godet më së shumti femra se meshkujt. Sipas të dhënave, artriti reumatoid është sëmundje autoimunitare. Kjo do të thotë se sistemi imunitar i njeriut del nga shinat dhe sulmon organizmin. Një sulm i tillë kryhet nga rruazat e bardha të gjakut, që në vend që të sulmojnë bakteret dhe infeksionet, godet indet e shëndetshme rreth kyçeve. Sëmundja është menaxhueshme nëpërmjet medikamenteve. Por si të dallojmë simptomat e artritit reumatoid? Dhimbja e kyçeve. Dhimbja është simptoma kryesore që karakterizon këtë sëmundje. Dhimbja në fillim nis tek gishtat dhe më pas përhapet te kyçet, pëdhëmba, ijat dhe gjunjët. Dhimbjet e kyçeve të dorës janë një tregues i rëndësishëm i diagnostifikimit të kësaj sëmundje. Sa më parë që t'i kapin simptomat e para,
aq më e thjeshtë do të jetë kurimi i kësaj sëmundje. Ndaj, tregoni vëmendje ndaj shëndetit tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.